është e qartë se keq kuptimet në LSDM kontribuojnë në rritjen e nervozizmit në qarqet e tyre partijake. Në periudhën e kaluar janë përpjekur ta mbulojnë pasigurinë tek vetja dhe tek deputetet e tyre me gënjeshtra të detajuara ndaj VMRO-DPMNE-s. Sot Maria Miteva, zëdhënëse e VMRO-DPMNE-s. Kovacevski? Kovacevski dhe Zeqeviç nuk kanë mundur ta kontrollojnë grupin parlamentar edhe pas informacioneve të paraqitura nga ne për 3 deputet nga radhët e LSDM-s, të cilët nuk pajtohen me ndryshime të tilla kushtetuese, dhe për 6 deputetët e brendshëm për të cilët kjo politike e LSDM-s është gjëja më e keqe që ata mund ta bëjnë. Zëdhënësi i LSDM-s Darko Kajevski thotë se Mickoski është nën presionin e deputetëve të VMRO-DPMNE-s, të cilët janë për ndryshime kushtetuese. Besoj që kur procesit të hyjë në kuvend, do të jeni të sigurt se të gjithë deputetet e shumicës qeverisëse, duke përfshirë një numër të madh deputetesh dhe nga opozita, do të jenë pro me argumente dhe qëndrime për ndryshimet kushtetuese, si që thash edhe më parë, sepse ato janë të rëndësishme për përparimin evropian të shtetit. Nga ana tjetër, Bashkimi Demokratik për Integrim i bën thirrje opozitës që t'i bashkohet përpjekjeve për një Maqedoni të veriut evropiane dhe vazhdimin e rrugës integruese si alternativa e vetme për vendin tonë. Ata thonë se ëndra dhe aspirata evropiane e qytetarëve varet nga deputetët në kuvend dhe guximi i tyre për të marrë një vendim për brezat të ardhshëm, jo për zgjedhjet e ardhshme. Shqetësuese janë deklaratat pa ekuivoke të liderëve të opozitës kundër integrimit evropian dhe refuzimi i ndihmës nga partnerët tanë ndërkombëtar, por jemi të bindur se deputetët dhe qytetarët nuk ndajnë qëndrimet izolacioniste dhe anti-evropiane të liderëve të tyre, por do të vendosin për të vazhduar me guxim dhe me merit rrugën evropiane. Narrativi, mendimi dhe veprimet e sotme të opozitës për fat të keq janë të njëjta me ato të 6-7 viteve më parë, gjë që e izoloi opozitën ndërkombëtarisht, por edhe atëherë deputetët e opozitës gjetën forcë dhe guxim dhe të i kaluan sfidën, andaj dhe sot Maqedonia e Veriut është antare e NATO-s dhe po negocion për antarësimin në Bashkimin Evropian, thon nga BDI.